Këshilli i Bashkisë Dibër nuk arrin të mblidhet për të 5 herë radhasi për të miratuar pikat e rindit të ditës. Edhe mbledhja e kësaj të premte e dështoi për shkak të mungesës së kurumit të nevojshëm. Në këshill munguan më shumë se gjysma e këshilltarëve majtas e djathtas, duke bërë që mbledhja të mos zhvillohej, ndërsa drejtuesi i seancës Mario Feza deklaroi mbylljen e mbledhjes ende pa nisur. Ju falenderoj për pjesëmarrjen, gjithë dhe ju që jeni këtu. Në mungesë të kurumit, mbledhja shtyhet për një herë tjetër. Në mbledhjen e ditës të sotme do të shqyrtoheshin këto pika në rendin e ditës. Projekt vendimi për dhënien e ndihmës ekonomike për muajin mars 2025 familjeve në nevojë që janë përjashtuar nga sistemi për arsye të pikëzimit, duke përdorur fondin e kushtëzuar për blok ndihmën ekonomike deri në 6%. I ndryshuar projekt vendimi për miratimin e fondit të mbartjes së buxhetit të Bashkisë Dibër për vitin 2025, projekt vendimi për miratimin e tavaneve përgatitore të shpenzimeve të programit buxhetor afatmesëm 2026-2028, projekt vendimi për miratimin e faktit 12 mujor të buxhetit të Bashkisë Dibër, projekt vendim për miratimin e marrëveshjes mes Bashkisë Dibër dhe organizatës lokale Agron Eko Dibra, si dhe projekt vendimi për miratimin e kërkesës për dorëheqjes si antare e Këshillit Bashkiak Alma Selami.